Mirëse vini në Task Force të ndëruar teleshikues, nuk jemi në orarin e zakonshëm për shkak të transmetimeve të drejtë për drejta në 50 minutat e ardhshme. Do trajtojmë sot atë temë që shqetëson jam e bindur çdo familje shqiptare. Po trokasim në çdo derë në këtë moment që ne flasim, patjetër që do të gjesh një shqiptar, qoftë me të ardhurat të ulta, qoftë me të ardhurat të mesme, të larta, që është prekur seriozisht nga një krizë së cilës qeveria kërkon t'i vër një fajtor. Eksportimit të krizës nga jashtë për shkak të luftës mes Ukrainës dhe Rusisë, ndërkohë që për një pjesë të mënyrë të analizës, dhe sot do të bëjmë eksaktësisht të fact-check, të kontroll të fakteve, është një krizë e cila vjen ndoshta nga keq menaxhimi i situatës ekonomike. Kriza po ndihet në disa sektorë, sektori i energjisë, sektori i karburanteve e natyrisht dhe ai ushqimor. Fillimisht do të prezantoj të ftuarit e mirë, Anita Braj, drejtoresh ekzekutive Open Data, është kënaqësi Anita që të kam në studio. Mirëseu gjeta. Ke qenë një makineri shifrash gjithë kësaj periudhe dhe kontrolli faktesh. Jemi përpjekur të ballafaqojmë faktet. Vetëm kaq. Petrit Vasili, nën kryetari i Lëvizjes Socialiste për Integrim, që në fakt edhe ju, zoti Vasili, ju kam parë të paktën përgjatë këtij muaji të fundit në analiza ekonomike, financiare, kontroll faktesh, e nuk kemi bërë asgjë tjetër vetëm ballafaqojmë realitetin, faktet edhe parat që vjen e vin. Redon me eksi cili më vjen fakt nga protesta, një protestë që u bë për çështjen e çmimeve, e cila nuk po diskutojmë tu produktin e saj, po le të themi në fund të ditës ka përfunduar me borde, borde kontrolli çmime, shteti ka ndërhyrë fuqishëm duke mos respektuar tregun e lirë. Justifikohet se kjo gjë ndodh për të ndihmuar konsumatorin dhe për të mos lejuar spekulantët bëjnë gjë të tillë, ndërkohë që shefi i kreu i Konfindustrias, Gjergj Buxhuku, është në këtë lidhje Skype. Gjergj, është kënaqësi që të kam në këtë lidhje. Është kënaqësi edhe për mua. Përshëndetje edhe panelit. Shiko, unë dua të nis pak me një deklarat që ka bërë sot në parlament ministri energjetikës dhe infrastrukturës zonja Belinda Balluku, sepse në pak fjali është përpjekur të shpjegoj arsyet sepse qeveria këtë paketë të rezistence është duke nxjerrë në një vështirësi të jashtëzakonshme për t'i ardhur në ndihmë vetëm qytetarëve. Ndjekim pak. Dhe në rast se ne do të hishtim të gjitha taksat, ashtu si që ju sugjeroni nga Karrigja, pa u marrë asnjë ditë me këtë krizë, të cilën dhe e mohoni që ekziston, sigurisht që flitet lehtë nga ajo Karrige, por me cilat para do të kompensohen 3.000 lekë që është vendosur që t'i jepet një grupi shumë të madh njerëzish në nevojë. Sot shqiptarët duan të dinë, kjo është e vërteta? A ka një hapësirë për ta menaxhuar krizën? A është eksportuar vetëm për shkak të luftës mes Ukrainës dhe Rusisë? Dhe a ka ardhur kjo nga keq menaxhimi i qeverisë? Në fund të ditës duam të kuptojmë a ka zgjidhje, Aranita. Atëherë kjo është deklarata e ministres. Ministra është pozita komode, sa kohë që nuk vihet përballë ekspertëve, por del aty në foltoren e kuvendit dhe tregon gjëra që cilat përkthehen me 3000 lekësha. Në fakt, ministra nuk është ministre financash, është ministre energjetikës. Energjetika është kthyer në një problematik shumë të madhe për vendin, jo për shkak të krizës ndërkombëtare apo krizës së tregjeve, e cila vjen për shkak të këtij konflikti dhe agresionit në Ukrainë, por për shkak të keq menaxhimit dhe të disa projekteve që qeveria tenton t'i fillojë, nuk i fillon, disa situata dhe disa nga projektet është dhe bursa, e cila duhet ishte bursa për shitjen dhe blerjen energjisë elektrike, e cila duhet ishte transparente online, nuk duhet ishte vetëm në letra dhe në tavolinën e zonjës ministre. Ajo që ministra thotë së është as pak e vërtet, buxheti i shtetit për përballuar krizën ka rritur 10 miliard lek të ardhurat dhe ka shtuar po 10 miliard lek shpenzimet. Tani, le të themi se çfarë ka ndodhur me 10 miliard lek të ardhurat që i ka rritur sepse ka parë veten në një situatë shumë komode, meqense janë rritur çmimet e disa produkteve që ne i blejmë në eksport, pra i blejmë jashtë vendit në janar dhe në shkurt, dhe janë rritur të ardhurat nga taksat, mes tyre ardhurat nga TVSH-ja, tatimi mbi konsumin, aksiza dhe të ardhurat të tjera me një plan deri në 29% krahasuar me planin kryesor. Pra, është ndihmuar financa duke shtrydhur. Atëherë kanë thënë që kemi në situatë shumë komode. Nëse rritet çmimi i njësisë, pra, nëse 100 lekë sot bën 1 kg miell apo grur dhe shteti sot ose tregtari sot po e ble me 120 lekë, edhe shteti taton për 120 lekë. Pra, shteti është duke vjelur të ardhurat nga kjo rritje e çmimeve të cilat janë çmime në tregje ndërkombëtare. Dhe shteti ka rritur 10 miliard lekë të ardhurat. Pra,
ka pranuar të fitoj, të rrisë ato të ardhurat e veta, pikërisht për shkak të kostove që po rrit kriza. Çfarë ka ndodhur me shpenzime që janë rritur 10 miliard? Aty janë shumë simbolike indeksimet apo paketa. Çfarë është paketa? Po ta marim është skandaloze se si qeveria del dhe mburret, duke thënë që unë do të ndihmoj 570.000 pensionistë, të cilët marrin vetëm 15.000 lekë të reja apo 150.000 lekë të vjetra pension. E di që do thot 150.000 lekë të vjetra pension, do thot që shteti shqiptar nuk ju jep njerëzve të cilët kanë punuar dhe kanë fituar mbrojtje sociale, pra skemën e pensionit, pensionit të tyre të pleqërisë apo pensionet të tjera, nuk ju jep as minimumin jetik për të cilin ky shtet nuk ka pranuar as ta vendos me ligj dhe me akt normativ, megjithëse institucioni i avokatit të shtetit dhe organizata të ndryshme që kanë sugjeruar përpiqen për të drejta ekonomike dhe të drejta sociale të individëve kanë kohë që bëjnë presion që të pranohet. Protesta gjithashtu e kishte një nga kërkesat e saj që kjo të pranohej me ligj. Tani 85% e shqiptarëve pensionist merr kanë jo më shumë se 123 euro në muaj. Dhe shteti pretendon që është duke bërë zbutje të krizës së tyre nëse jep dhe 3000 lekë për 3 muaj që vijnë, jo për gjithë periudhën. 3000 lekë për 3 muaj që vijnë. 3000 lekë. Secili me laps dhe letër mund të bëjë tani llogaritjen se çfarë mund të bëjmë me 3000 lekë të reja që qeveria e konsideron si paketë të rezistencës për krizën e krijuar. Po, dhe nga ana tjetër qeveria pretendon që është duke na subvencionuar familjeve dhe energjinë elektrike. Ndërkohë që mua më rezulton dhe ne kemi publikuar tek Open Data Albania që çmimi i energjisë elektrike për konsumatorin familjar, sikurse edhe për konsumatorin jo familjar që është biznesi dhe entitetet, është ndër çmimet më të larta në Europë dhe në rajon. Pse? Sepse dhe tatimi mbi vlerën e shtuar mbi këtë mall është 20%, pra 20% i vjel shteti. Dhe shteti ka 9 vjet që thotë ne duhet të përmirësojmë situatën energjetike. Dhe mos harojmë të VSH-ja që aplikon Shqipëria prej vitesh është më e larta. Po. Shqipëria është i vetmi vend që guxon të marrë 20% tatim mbi konsumin, pra tatim mbi vlerën e shtuar mbi ushqimet. Finlanda është vendi që ka vlerën më të lartë për ushqimet në këtë Europë, në këtë kontinent. Dhe ka 14. Vendet e tjera vinë me 13. Jemi 6% në vendin që ka më të lartë. Ka vende që përdorin disa kategori të VSH-je për ushqimin, qoftë edhe Italia, e cila është përballë nesh, nuk pranon të tatoj konsumatorin e varfër, pra bukur mbi tavolinën e njerëzve, me tarifa 20% si shteti jon. Atëherë, çfarë logjike ka kjo zonja ministre që vjen dhe thotë unë do blej energji elektrike 20 miliard lek? Çdo thot 20 miliard lek me 28 operatorë të licencuar, të cilët nuk janë në bursë sepse bursa ende nuk është krijuar, sepse qeveria Rama ka 9 vjet që s'ka krijuar në një strategji për energjetikën, vetëm rrit kostot. Ka eksportuar dhe ka shfrytzuar maksimalisht, e ka kuptoi dhe publiku, situatën më të mirë energjetike që ka pasur Shqipëria në vite. Ta tregojnë ata që janë ekspertë hidroteknikës, pra që merren me cilësinë ose me nivelin e heceve dhe nivelin hidrik në vend. Por ajo çka është e qartë është ne po harxojmë sot për të subvencionuar këtë energjinë elektrike që bizneseve të ndaja ja u kemi rritur, pularit, fabrikat e blojës, fabrikat e miellit. Pavarësisht se ishte thënë do shtyhet për në qershor rritja e çmimit të energjisë. Bën një liberalizim në 1 janar, po. Marrë një lloj subvencioni me sa di fabrikat e blojës, por dhe ato kanë një rritje prej 200 ca %. Atëherë çfarë do thotë që shteti në kohë krize ka rritur çmimin e energjisë elektrike për bizneset me datën 1 janar. Do thotë që bizneset për të prodhuar ushqim mall konsum do kenë kosto më shumë. Ka rritur pagat, koston e pagës për të mbajtur një njerëz me pagë të vogël, me pagë të mesme apo dhe me pagë të lartë, se kur rritet paga minimale, rritet edhe paga tavan për efekt të kontributeve. Pra, edhe unë që jam në një ambient të vogël me pak njerëz në tavolinën e punës, në muajin prill do duhet të bëj llogaritë me pak më shumë kosto për të mbajtur në punë. Pra, kosto për të mbajtur pra, ajo që thash në kryetherës, nuk ka mbetur kategori shoqërore pa u prekur. Dhe sot flasim për 3000 lekësha atyre njerëzve të cilët duhet të ulorasim çfarë han njerëzit me 123 euro në muaj. Çfarë medikamentesh arrin të blejnë, çfarë energji elektrike, a janë si këta që rrin kredi për ushqim? Kam përshtypjen në mishtancat nëse i bajnë gjallë. Apo shtrin duart ke fëmijët e tyre, të cilët janë njerëzit qytetarët më diskriminuar në Europë, të cilët përveç se të mbajnë kosto për të mbajtur veten dhe për të rritur brezin tjetër, duhet të mbajnë kosto edhe për prindrit e tyre, të cilët kanë punuar 35 vite për të marrë një pension. Dhe nuk janë shpërblyer. Nuk arrin dot dhe sidomos vjen kjo krizë, Petrit Vasili, ra kjo krizë u pam, i thon fjalës. Është kjo situatë
e cila po na jep një pasqyr të qartë se si e ka menaxhuar ekonominë, sektorët më të rëndësishëm qeveria, e cila sot rezulton se nuk prek dot asnjë paketë fiskale, asnjë paketë monetare, për arsye se nuk i ka lënë vend vetes për asgjë. Ju jeni marrë seriozisht gjatë këtyre ditëve dhe me çështjen e energjisë, dhe Aranita tha pak më parë, duhet të kishin folur me ekspert hidroenergjetik, ju në fakt jeni konsultuar edhe me ta. Si është kjo situatë? Sigurisht që ne bëjmë disa përgjithësime sepse ekspert të fushës nuk jemi. Patjetër, patjetër. Dhe sigurisht marrim ekspertizën më të mirë sepse sigurisht kjo është e zgjidhur për çdo fushë, midis edhe fushat e ngushtë ekonomike kërkojnë ekspertizë gjithmonë më të specializuar. Por kemi gjitha mundësit për të bërë disa vlerësime shumë qarta dhe evidente. Dhe energjia, unë kam qëndruar gjatë tek energjia, sepse besoj që kryefjala e gjithë kësaj tronditje të madhe ka për të qenë, është dhe ka për të qenë energjia dhe në muajt që vinë. Sepse energjia është një, jo vetëm një problem shumë i rëndë, por është një problem i cili është rënduar kohë mas kohë. Dhe ka ardhur gjithmonë duke u rënduar gjithmonë më keq. Praktikisht pse kur ka qenë koha më e mirë për energjinë? Jo, ka rënduar jo prodhimi, po them administrimi kësaj energjie. Sepse të gjithë tregusit janë flasin vetë janë shumë qartë. Kur bëhet rritja e çmimit të energjisë që shkojnë 9.5 për konsumatorin familjar, arsyeja ishte për të ndërtuar një strategji për të radhë parë për të reduktuar humbjet teknike dhe jo teknike. Dhe të dyja së bashku në fund të vitit 2019 do të arrinin në rendin e 15%, 13% dhe 2%. Tani jemi, unë kam raportuar në parlament në seancë që shkoi që sipas raportit të erës jemi afër të 21% humbje në rrjet, sot që flasim, po. Mbas qindra milion eurove të shpenzuara. Spari. Që u shpenzon eksaktësisht për humbjen, për të shmangur humbjet në rrjet. Po, tjetër dhe së dyti, vim problemi, një problem shumë i madh është problemi i borxheve. E dikush është borxhniu më i madh që ka OSHE-ja është ujësirët kanalizimet, që shkojnë në rendin e 200 milion dollarëve. 200 milion dollarë. 200 milion dollarë. Sot borxhi. Këto janë shifrat zyrtare, jo të mia. Çfarë është të konfirmuara, është kontroll faktesh. Edhe në sallë parlamentit. Dhe i tërë investimi që është bërë për të reduktuar humbjet, praktikisht do thotë energjia e vajtur dëm, të gjitha kanë vajtur dëm dhe e gjithë energjia është përdorur për fatkeqësi mall elektoral. Ju e keni parë që është përdoruar në mënyrë shenjëzore, po të shikoni strukturën e shpenzimeve në OSHE dhe të tjera do të merroheni se për çfarë përdoren para. Ku destinohen? Dhe shikoni qoftë strukturat e pagave, të tjera, të gjitha. Është një mekanizëm i cili ka prur, sepse nuk është prur nga mediat, ky vetë ky drejtori, POSHE-s raporton të dje që dy muajt e parë të vitit, ne kemi humbje në rrjet 24%. Pra, momentin ku kaskada është në momentin e saj më të keq, të cilin ku vim nga një vit, nga më të mirë të vitin energjetik, me prodhim nga 107-108%, në teori, me një menaxhim jo të mrekullueshëm, po një menaxhim të mirë normal, do të ishim vendi me gati me zero probleme. Për shkak të çfarë ka ndodhur? Çfarë ka ndodhur praktikisht? Sepse është shitur, është luajtur një bixhoz me bixhoz. Çfarë quhet bixhoz që ta kuptoj të publiku? Ose sepse këta kanë dalë në moment e parë dhe kanë thënë ka energji në botë. Ta shesim, të bëjmë një operacion të dy fisht. E kanë shitur lirë, e kanë shitur kanë vënë një ndërmjetës tjetër. Që e ka shitur me çmim më të lartë, kuptohet kjo pjesë është pjesa e errët, dhe ndërkohë janë drejtuar importit dhe nga 40 euro që e kanë shitur, që shite, don, ne sot e blejmë deri 260, 270, 280, deri 6 apo 7 herë më shumë. Ndërkohë që e ekuilibruar sepse importet e bëra në atë kohë, duke mbrojtur rezervën energjetike, do blejmë edhe në atë kohë do blejmë një çmim goxha më të ulët, edhe importi do ishte më i ulët, në tërsinë e vet do kishim energjitë garantuar dhe një mesatare çmimi e cila do ishte në mesatarën e zakonshme të pranueshme. Pra nuk do të kishim asnjë lloj problemi, tasa quhet krizë energjetike dhe krizë financiare që vjen nga kriza energjetike. Se vin do të bëjë bashkë. Ju e dini tani që është bërë një akt normativ vetëm për të blerë energji afër 200 milionë euro. Po, patjetër, se po flasim për 200 milionë euro sikur të jenë rendi i blerjes së energjisë ditë është tash është e tëra blihet pothuajse nga importi, janë 3 milionë gjysmë. Me informacionin që Kaskada ka arritur në nivelin
kritik. Pra mund të jetë 14 ose 16 metra larg. Është 258 metra. 7 metra. 258 metra. Po vjen sezoni verës që është i thatë zakonisht. Kjo kaskad mbaron, nuk ekziston më 240 apo flasim. Pra ne rrezikojmë që timi vetëm të varur nga importi brenda një kohe shumë të shkurtër. Absolutisht. Dhe sa do të shkojë ky shpenzim? Shiko, bëj llogari shumë e thjeshtë. Llogari që do të ishte 270 ca metra në këtë kohë. Mesatari është 278. Duhet ishte kaq në një vit, edhe jo vit, jo vit të mirë. Kjo është një vit i mirë. Po. Dhe unë pse kjo kuptohet që kaskada është ka varësinë se nga rreshtet, po të vish ka një vit shumë pozitiv dhe ty është në krizën më të rëndë tënde. Jo, këtu është qarqë është eksportuar e gjitha, dhe problem, dhe që dhe po ta shikosh në të gjithë elementet, në të gjithë elementet e veta, kriza energjetike është sa qartësisht, mire, ne nuk do të ishte objekt i bisedës tonë. Kjo do të ishte objekt i një hetimi shumë të fortë nëse do të kishte drejtësi. Edhe nuk flagrant, dhe gjë vetme që përfundimisht e ka vënë përfundi konceptin e drejtësisë së re, për mua e ka varrosur këtë koncept. Ishim shumë më mirë ku ishim shumë keq. Për ta thënë bindje absolute. Po sepse erdhi kriza. Fjalët janë që ka nisur hetimi. Dhe por si ka nisur ky hetim? Kundrejt drejtoreve të OSHE-s, kesh etj. Ka nisur hetimi pas pako. Këto janë fjalët. Tani të dëgjojnë nga drejtësia. Redoni thotë janë fjalë. Dhe tani opinioni publik. Jo, opinioni publik që po e vuan kurriz. Nga përfushat e drejtësisë kanë fjalë. Fal, ne që po e vuim kurriz. Gjë parë do të merrni vesh që ore këtu paktën paktën fajtorët po merren njëri me ta. Jo vetëm fajtorët, problemi është që ne ka shumë mundësi. Pse kjo është kriza më thellë? Shikoj, lexoj Klodian Tomorin që është gazetar jashtëzakonisht i mirë ekonomie. Dhe tha ne shqetësohemi tha dhe për naftën, shqetësohemi dhe për çmimet e shportës së ushqimeve. Por kriza e vërtet është kjo. Çfarë rrezikojmë ne? Përballë çfarë kolapsi financiar na vendos ne varësia totalisht nga importi i energjisë? Problemi është i tillë, më shumë i thjeshtë. Të gjitha kostot që derivojnë nga përdorimi i kësaj energjie, 7 herë më të shtrenjtë, se ne kemi mbi 75% 80% kemi energjinë tonë. Ne jemi vend me fat të madh. Qeveria ka garantuar, nuk do t'ju preket energjia, pa stresave të mbrojtura. Nuk është problemi se preket ose s'preket, problemi me sa e marr. Me sa e marr. Nuk ka garantuar. Kjo është pyetje e madhe. Ka për detyrë bën një VKM për stresat e mbrojtura, për klientin në nevojë, se ka bërë deri më sot, ka pasur 6 vjet kohë më parë që do ta bënte, para 6 vjetës ka pasur detyrën sipas ligjit për energjinë, për sektorin e energjisë që do të bënte një VKM për klientin në nevojë, dhe akoma nuk është realizuar kjo VKM. Ja kemi dërguar edhe ne si disa aktivistë të bashku të gashëm kryeministrit para disa muajsh, para 2-3 muajsh, më thënë. Dhe nuk e ka marrë fare parasysh. Kjo ishte kur ne bëm një protestë në tetor në fillim për lidhjen e çmimeve. Dhe në atë kohë kam dhënë një grafik, në fakt janë nisur regjistra nëse mund të duhet. Po, Mandi, të lutem mundi më pak me grafikun që ka sjellë Redoni. Kemi të thënë si ka qenë energjia në qeshor dhe në majtë të vitit kaluar. Ne kemi qenë në limitet maksimale, që sa më të mbani të thënë rezervat tona maksimalisht. Në qeshor fillon dhe bie, do të thënë, në mënyrë të tillë grafiku. Këto po bënin shitje. Bixhozi ishte i tillë, domethënë, ti shitën në një kohë që ishte verë, me mendje që dëshes më shtrenjtë se në shtator do fillojnë shirat dhe do bie çmimi në bursë. Kur në fakt ndodhi kundërta, në shtator nuk fillon shirat dhe u rrit çmimi në bursë. Në këtë lojë me rezervat tona, luhet tamam Bixhozi, ai provoi që po me ecit do dal plus. Rezervat hidrike. Po me ecit do dal plus. Prandaj është Bixhozi. Po ka ligj që administron rezervën hidrike. Njëtën gjë bëhet tani ndihmë. Ka ligj për rezervën hidrike. Po si, në mënyrë si trajtohet, dhe ka rregulla, ka vendime qeverie të tjera se si trajtohet rezerva energjetike, sepse prandaj është një rezervë strategjike e vendit. Siç është rezerva dhe naftë, siç është rezerva dhe energjetike, rezerva energjetike, për sa të kohë energjisë elektrike, nga pikpamja strategjike është e para mbi të gjithë rezervat që ka vendi. Kryeministri është justifikuar, ka thënë ne nuk mund të ruajmë dot energjinë për të një kapacitet të caktuar. Po tjetër gjë energjia dhe tjetër gjë rezerva hidrike. Energjia është e vështirë të depozitohet, por ama rezervat hidrike i hap apo si hap portat e kaskadës, krijon apo krijon prurje për kaskadën tjetër, është diçka që teknikisht mund të menaxhohet dhe kjo është arsyeja sepse të gjithë palët sot po flasin dhe ne që nuk kemi inxhinierë po e kuptojmë shumë thjesht, rezervat hidrike në Fiers, pra në kaskadën e Fiersës, nuk janë ruajtur, është tentuar të maksimalizohet prodhimi. Bixhozi, Vasili, është kot ti me emër tjetër. Ka luajtur Bixhozi, në verë shiti ku sendimi ka luajtur Bixhozi se nuk ka bler, vetëm ka luajtur atë me shpresë të vëshë. Shiko, unë do të ta korrigjoj. Bixhozi është diçka që luhet për adrenalin, kurse kur jo vetëm për fitim, se njerëzit e dinë që marrshi për të fituar. Kurse kur ti luan jo për të krijuar adrenalin, po ndoshta edhe për të garantuar të ardhurat për ca ndërmjet
jetës të tregut të energjisë, atëherë këtu je në një korrupsion galopant dhe nuk je se fjala bigjos ti më shumë bukur të lutem, dhe ndoshta është një metaforë e gabuar se nuk po jemi këtu. Ti thua është me delikatesë bigjos. Nuk jemi këtu para një qeverie me vese, por jemi para një qeverie që nuk ka ke qeveri. Koshiente, po, që ta kuptojnë edhe teleshikuesit. Çështja është e tillë që kaskada e Drinit dihet që kur vjen stina e verës, po i themi, prurat sigurisht bjerën shumë. Pa. Nuk ka problemin kaskada që po mbi ngarkohet e do duhet të detyruar të hap portat se s'ka ç'bën. Pra nuk e ka kët problem. Pra ka, si më thon, një basen të madh që qeverisë si doj. Kupton? Qeverisë si doj, sepse kjo spekulimi gjithmonë Edi Rama i ka të qarta gjëra, nuk është se si ka të qarta, po krijon idenë ta krijon ca ide apokaliptike, po do na derdheshin sikur po mbushëshin këto legjenda dhe pjesë dhe po del. Nuk është e vërtetë. Kështu është justifikuar deri në fund. Nuk është fare e vërtetë kështu. E vërteta është që është një rezervë, të cilën ti i mençur, duke ditur që kjo sasi që ta kuptojnë njerëzit, nuk duhet preket sepse kemi muaj të thatë që janë muajt e vjeshtës, ka plot muaj vjeshtë që kanë filluar të jenë prej vitesh të thatë. Ka ndryshuar stina do regjimi rreshjeve, atëherë çfarë bën? Duke pasur rezervë, ti fillon importin. Po dhe në atë kohë importet, pardon, le të më korrigjoj, po doj, kanë qenë çmimet kanë qenë gjysmë për gjysmë. Po, vërtet është. Në raport me këtë, pra ti do importoje, po themi me 130, me 140, nuk do importoje me 280 si sot. E kemi publikuar këtë. Dhe do të kishe dhe një rezervë dhe për çdo moment do ndërhyje me duke balancuar e cila ishte një hollus i mirë i çmimit sepse është shumë e lirë. Jona. E qartë, dhe natyrisht do të ndikonte në financa. Do të formula pra ti shet më shtrenjt dhe tu nuk është problemi për të bërë shkencëtarë të mëdhenj, sepse kjo është një fabul e cila është e thjeshtë për të kuptuar. Kjo komplikohet për vende të cilët nuk kanë rezerva energjetike, që i kanë një varësi absolute nga importi, ku loja aty është shumë e ngatëruar sepse çdo gjë i syt i kanë ndej. Po ne kemi në fat jo për shkak të qeverisë. Se këto vepra nuk janë të as të pluralizmit, po të një kohë tjetër. Se me gjithë kaskada së shëkse kohë. Kure imaginon, gjitha ta shqiptarë që janë ndë gjatësës, që kanë kontribuar për t'i ndërtuar, për t'i bërë, dhe madi ato të siguronin edhe energjin brënda vëndin, të duket absurd. Shikon, një fakt për bizneset, një shumë i rëndësishëm ishte që ju e dini që 76.000 biznese, u vendosi do dinin treg të lirë. Po pikërisht nga 1 janari. Po, dhe u shtypur në një qershor. Po sa paguajnë sot bizneset? Dhe ndërkohë çmimi i tyre është rritur. Vetëm disa shitur ju është do lehtësia. 76.000 ishin para sigurt. Do pyes buxhukun, do pyes buxhukun dalin në treg ose të paguajnë me çmimin. Jo, më jo shtyn daljen për një qershor dhe ndërkohë çmimin u arritën. Unë di që është shtypur si thua është në qershor. Do pyes Gjergji. Kto janë vendimet e qeverisë, po them. Gjergj, patjetër, po është biznesi. Gjergji është kreu konfindustrias, si thua është. Le të themi, madje për këtë arsye ka dalë edhe një kërkesë nga Konfindustria, nga Bashkimi i Industrive më të rëndësishme në vend, duke vlerësuar shkaqet e krijimit dhe të menaxhimit dobët krizave shkatruese në energji, karburante, si dhe çrregullimit masiv të tregjeve, shpreh domosdoshmëria e ndryshimeve të thella dhe sa më të shpejta në kabinetin qeveritar. Mandi, lutem më ndihmo pak me shkresën. Un po lexoj vetëm dy elementët sepse kanë dhe shpjegimin atyre që than më parë dhe të ftuarit Gjergj. Së pari, krijimi i Ministrisë së Energjisë si portofol më vete thoni ju, dhe së dyti kërkohet krijimi i Ministrisë së Ekonomisë dhe Tregtisë si portofol i veçantë. Për çfarë arsye Gjergj, ku identifikoni ju problemin? Tani unë shkurt të dëshiroj të them të bëj një ndërhyrje fare të vogël në diskutimin për krizën e energjisë, meqense e konsideroj veten pjesë të panelit. Po. Unë jam kundër termit që është luajtur bigjos me energjinë, jam totalisht kundër, sepse është një shprehje shumë e butë, për ditë vërtet. Është e butë. Të luash bigjos, do të thotë që në një farë mënyrë ti shfaqson qeverinë, sepse mendon që po luan bigjos, sepse ka ide ose, por në fund fundit mendohet për të mirën. Ta quajmë të qytetarët, interesit publik. Në fakt, ajo që ndodhi vitin e kaluar me në mënyrën se është menaxhuar rezerva e energjisë elektrike ka termin e plot të korrupsionit tipik. Korrupsion tipik. Është zakonshëm dhe shkatrues. Pra ajo që tha Vasili do të ishte çështje spaku tani. Kjo nuk ka lidhje me bigjos. Pra e thënë shumë një tjetër, të thuash bigjos është shumë e butë. Është domethënë të shfaqësosh qeverinë. Është një nga çështjet më qartësisht në të cilat është treguar një kapje e vërtetë e shtetit dhe korrupsion për masa galopante. Pra, ne jemi marrë shumë në këtë çështje. Fakt është që është shitur si
nuk e di, domethënë historikun e shitje e verive që ka bërë Keshi, është shitur në mesin e verës, pra shitur në qershor. Është shitur në qershor, në vitin i cili llogaritet nga vitet më produktiv, më efektiv të prodhimit energjisë elektrike, dhe qytetërisht Shqipëria shpall krizën energjetike në muajin tetor, në vitin e teksoj më të begat të prodhimit energjisë elektrike. Pra nuk është bigjos. Gjante pak si Kasandër ai për lajmërim dhe madje kryeministri e ka konsideruar si një aftësi të tij për ta njoftuar publikun shumë herët. Madje tha dhe skem korruptive dhe botën po e lajmëroi që do të fillojë një krizë të mëshme me çmimesh. Ka bërë një investigim Klod Tomori për atë kompani Noam, duke se quhet kompania, që vetëm në një muaj kishte një vjedhje pak shumë një, së di tani mund ta them vjedhje se një gjë pak keq, 5.2 milion euros të vërtetuara. Thjesht nga këmbimi, do të thënë, shisnim në oraret e blenim në oraret e pikut dhe shisnim natën. Shisnim natën. Do të thënë blenim me 200 ca euro dhe shisnim me 50. Kështu që këtu ka edhe strategji dhe taktik të mirë menduar që të jetë në këtë formë. Ja ta mbaroj vetëm Buxhuku, po Buxhuku. Do të thënë dhe diçka tjetër. Plus ka edhe një hile tjetër që bëhet është me kursin e këmbimit. Dhe aty janë me 10 apo 20 miliona euro të çuara dëm apo të vjedhur sepse në këtë lloj eksport import sepse blen me euro lekët i mbledhin me lek po këmbej me kurs jo preferencial. Do të thonë unë kur shkoj në një bankë kërkoj kurs preferencial, këtë e bëj me kursin e ditës dhe bëj në bankat niveli 2. Do të thonë kemi bashkëpunim edhe me bankat e niveli 2 në të mes. Skema është e dukshme, po Buxhuku, Buxhuku po? Po Buxhuku. Patjetër, patjetër. Patjetër, patjetër Buxhuku, dëgjoj me vëmendje. Po. Aktive. Pra, e para, ajo që ka ndodhur në vitin 2023 me menaxhimin e energjisë elektrike, ka qenë skandaloze. Po. Gjatë gjithë vitit, siç duket u lidh edhe me zgjedhjet që u zhvilluan në vitin 2021 me siguri. Aha. 25 prilli, po. Është një çështje, unë mendoj që është një çështje shumë më tepër pallësore se sa çështja e inceneratorëve, nga mënyra se si është ekzekutuar. Skema. E para. Po, po. Edhe për mafasure, sepse në qofë se inceneratori është i goditje një hershme për 100 milion euro, 100 leca milion euro që shtrije në disa vite, kjo është i goditje me përmasat të jashtë zakonshme. E cila të cilë ne kemi vua të vitin e kaluar, do të vuajmë të vitë dhe kjo nuk di se si do të maroj kjo histori. Shpresojmë që do të bjen shira që të nuk e di, dhe më kjo se do përmë. Jemi në prak të verës, po vjen vera është. Të lutë është për shira në verë. Tani, kjo është e para. Po. E dyta, që është, unë mendoj që është shumë rëndësishme për të teksuar, është që fatkesisht Shqipëria në 30 vite ka kaluar nga diktatura komuniste në diktaturën e monopolet. Pra, praktikisht, ajo që ndodhi... Monopoli apo karteli, se këtu kam përshtypjen që çdo fjalë që përdorim gjan si delikate. Do të thonë oligopol, monopol apo kartel, se këtu po vendosen çmimet nga 3-4 duar. Atëherë Sonila, më lërë të marrë një sekund. Pa tjetër. Do më thonë, ne në 30 vite kemi kaluar nga diktatura komuniste në diktaturën e monopoleve. Tani, ato janë kartele, a janë oligopole, a të rësish monopole, kjo është një proces i cili aty të përfundojt e monopoli, sepse fillon si kartel, vazhdon si oligopol dhe përfundon si monopol, sepse kjo është ritmi dhe kahu në të cilën po zhvillohet në situatë të tregjet shqiptare. Ajo që ka përndohë të ditë, është thjesht heqja e kapakut të pusetës, e cila tregojnë në të vërtetë se kush jemi ne, kush është ekonomia shqiptare, kush është demokracia shqiptare, e ndërtuar. Pra, ne praktikisht jemi në kushtet e të kapurit në kurth. Shqiptare këtu brenda janë kapur në kurth. Pra, kurthi është i tillë që kudo që shkojnë, ata ndeshen me një kartel, me një oligopol, me një monopol në të cilën janë detyruar ta paguajnë. Në energji, në karburante, në ushqime. Në tregti, po, patjetër. Patjetër. Kudo. Patjetër. Këto po shohim. Pikërisht, ne jemi të kapur në kurth. Bile strukturët janë kapur vetëm shqiptarët që janë brenda Shqipërisë, por në kurth janë kapur edhe shqiptarët emigrantë në farmasë, sepse ata janë të detyruar që të ndihmojnë familjet e tyre brenda vendit, pra janë pjesë e këtij kurthi të madh. Në të cilën është zbatuar njëkohësisht edhe teoria e partisë shtet, të Enver Hoxhës, edhe teoria e Fidel Castros, në të cilën po shifte që kishte grumbullime njerëzore, energji njerëzore që mund të shkatronte këtë sistem, e tregoshin jashtë vendit. Dhe kjo ka ndodhur edhe në Shqipëri, në të cilën janë larguar 2 milion shqiptarë, pjesa më aktive e shoqërisë, por edhe e protestat nuk kanë fuqi. Nga ana tjetër, çfarë shikojmë?
shikojmë faktikisht që tani jemi përballë fakti të kryer. Po. Ajo që konfindustria ka kërkuar ala disa ditësh për reformim të kabinetit qeveritar, ne jemi shumë të bindur që nuk është se kjo do jetë shpëtimi, sepse se i bie ti po një ta qeveri, të kërkosh zgjidhjen nga një ta qeveri që ka bërë skemën, domethënë të shkosh drejt kësaj. Pa vënë para përgjegjësisë ata që e shkaktuan. Pikërisht pra, domethënë ne jemi të bindur që nuk është kjo. Se këtu nuk është problemi sepse nuk dihet. Nuk dihet se do të plot. Këtu problemi është i mungon problemi politik për ta zgjedhur situatën. Dhe problemi politik i vërtet nuk janë ato përplasjet nëpërmjet partive politike, se kush jam unë apo kush je ti. Problemi është se shikojmë të vërtetë në sy të thonë, po, ne sot kemi instaluar një sistem monopolist. S'ka nevoj ta thonë, kjo gjë tashmë është kjo është fakt, s'ka nevoj ta thonë, çështja është fakt, dhe ne, unë nuk e di nëse mund t'i kërkohet më kësaj qeverie, pra, ne po shohim skemat e inceneratorve, po shohim, ja vetëm një moment, Gjergj, këthejmë vetëm një sekundë të Petrit Vasili, inceneratorët, energjia, nafta, pa tjetër, Petrit. Gjergj thotë që inceneratorët ishte një problem një goditje, nuk është kështu. Do keni mundësi se do kemi ditën që do vit, shikoni është e madhe skema inceneratorëve, nuk është vetëm inceneratorë. Inceneratorët janë koka një tentakule, do të shikoni në do vit ditët që më para pa do shikoni se sa të shtrirë ka qenë kjo kokë edhe në shumë sektorë të ekonomisë dhe mbi shumë fonde të tjera publike. Pra nuk është vetëm ajo që ne kemi parë, pra krijimi një skeme për të vjel. Është njëra ajo që keni parë, e madhe, kështu që do të jemi të kujdesshëm për këtë punë fiskale. Pra evazioni fiskal është vetëm një kurse po të kthehemi te energjia, kemi edhe një problem tjetër. Po. Drejtori i OSHE-s dje tha dhe një gjë shumë të interesante, në thonjza. Tha, ne na duhet, tha, 50 milion euro, tha, për të siguruar, tha, 1% ulje të punjeve teknike. Ulje, po, e vërtet. Tani, po të marim raportimet e këtyre. Në vitin 2013, niveli humbjeve ishte 45%. Po. Me dhe me ka arritur ka momente, dhe i në 18, këto thonë këta 15%. Po, po marim... Do të thotë, me një llogari shumë thjesht, të tërktia, i bie që investimet e kesh duhet të kenë qenë rreth 1 miliard e 500 milionë euro. Pra, nëse janë 50 milionë euro për 1%? Po, po të nisim këtu, gjë që s'ka ndodhur. Pra, dhe çfarë është kjo? Kjo është një sebeb. Duan të hedhin një, nuk është asgjë se kanë të rastishme, hedhin një para caktuar që të justifikojmë që ne duhet të marrim sa qindra milion të tjera tash se duam të ulim këto. Borxhe pra. Kuptoni, se tani të lutem mandi ma vendos pak edhe statusin e zotit Vasili në për gjithë ata që janë të interesuar sepse ka bërë një paketë me 10 pika në cilat identifikon problemin, korrupsionin, gjithçka që ka ndodhur në sektorin energjetik. Po? Nga 2013-a, në 2014, sipas raportit të errës, po. Nga 45% humbjet kishin rënë 38%, 7% rënë në një vit. Po 7% që rënë në një vit, mos u investuar në atë vitin e parë 400 milionë euro? Jo. U menaxhuan shumë më mirë gjithë elementet teknike me radhë dhe pati një lloj menaxhimi të përgjegjshëm në ato kohë. Pra përgatitet qeveria se më mbeti mendja aty Petrit, po përgatitet për një borxh të radhës. Domethënë jemi në kushtet. Pasi Ministria e Financave ka shtrydhur financiarisht publikun. Po. Kriza e ardhur, e cila godet dhe ajo po konsumin. Edhe me problemin e krahut të ofertës që po sjell kriza, ne gjendemi përball edhe me një borxh tashmë të shtuar, unë nuk e di kush do na japin më borxhe, unë nuk e di si do lëvizin edhe nomat interesi borxhet dhe... fundit kanë qenë në bankat në nivelit të dytë duke krijuar një risk shumë të lartë edhe për tregun e bankave të nivelit të dytë sepse nëse ti e mbyll ofertën që këto banka kanë për pal investuese ose për pal që kërkojnë kreditime të tjera duke u dhënë kompanive publike, ai e ka të lehtë marrë se ky është një borxh i fshehur i qeverisë. Pra nëse ne do futemi të shikojmë sot borxhin e qeverisë, nuk është 70 apo 80%, nuk është se ne kemi një deficit që nuk po e rrisim për të përballuar krizën, po porrim këtë deficiti që kemi, por borxhet e garantuara janë aq të larta sa po ti mbledhësh e kalon ndoshta i afrohet 100% GDP-a jon, është borxh. Nga ana tjetër, që shlyhet me norma interesi 15 miliard. Risku i këtyre është dhe më i lartë, sepse para ke shoqëri publike të cilat vazhdojnë thellojnë borxhe dhe thellojnë keq qeverisjen. E dyta kemi borxhe të cilat në një moment të caktuar mund t'i faturohen shtetit nga bankat e nivelit të dytë bashkë me interesat e tyre. Dhe janë interesa do t'i faturohen shtetit. Dhe janë interesa shtetit çdo thot për publikun që ta kuptoj publikun. Janë interesa të buta, janë interesa bankash, interesa. Po ku t'i faturohen? Se kur thua shtetit. Po kush është shteti në këtë rast? E pra, ja vetëm publiku se ka dhe ministra që dalin thotë nuk janë para
tuaja janë buxhet të shtetit. Kjo është i faturohet shqiptarët. Koncepti që buxheti nuk është i qytetarëve është i gabuar. Ne jemi vendi që takson konsumin, që do thotë takson drejt për drejt atë çka ushqehet çdo ditë në ditë. Jo, është spekulativ. Është spekulativ dhe është kundër, domethënë janë kundër çdo lloj të drejtë që të karakterit ekonomik, domethënë ne kundrejt çdo lloj njohurie ekonomike. Liberalizimi i tregut dhe besoj që zoti Burxhuku duhet të dalë aty sepse është grupi interesi që ai përfaqëson që ka, është gjithashtu një element shumë i rëndë, pra është një pasojë e keqeverisjes, është një situatë që përshkallëzon, agravon dhe në këtë moment që ne kemi krizë për shkak të tregut të huaj, kriza në vend është edhe më e thellë se kriza e tregut të huaj dhe rëndon ke bizneset, sepse shumë e thjesht thua që bizneset le të paguajnë më shtrenjtë, po bizneset mund mbyllin vende pune, bizneset mund të rrisin kosto që i përballon konsumatori. Patjetër. Bizneset mund ta bëjnë të Shqipërinë një vend edhe më të padëshirueshëm për punuar. Meqense e solle këtu, ja çfarë thot Buxhuku të kam në lidhje. Ju thoni prania e përfaqësuesve të Ministrisë së Financave në bordin e administrimit të karburanteve, po kam përshtypjen kjo vlen edhe për bordin e administrimit të çmimeve ushqimore, është arsyeja që çmimi krahasimor i shitjes me pakicë është paktën 10-15 lekë për litër më i lartë, pasojat janë shkatruese për ekonominë, industritë, prodhimin vendor dhe qytetarët shqiptarë në afatgjat. Pra për ju ka një problem, le të themi antagonizëm mes Ministrisë së Financave dhe Ministrisë së Ekonomisë, por sidomos ndërtimi i bordeve të administrimit të çmimeve në këtë formë për ju sjell katastrofë. Pse? Atëherë shkurt po e them këtë gjë. Po. Ne edhe mënyra se si ndërtojmë qeverinë tregon faktin se si qeverisim vendin. Po. Ne kemi ministri të cilat janë në kontradikt institucionale me njëra tjetrën. Kemi Ministrinë e Financave me Ministrinë e Ekonomisë. Ministria e Financave ju e kuptoni që janë interesuar edhe sikur të jenë perfekt si njerëz, ëh, sikur mos të jenë të interes të zhytur fare në korrupsion, janë të interesuar për të siguruar të ardhurat për momentin, duke shtrydhur me çdo mënyrë prodhimin vendor, vendas, për të favorizuar importet, sepse në importa ata i marrin thjesht lekët. Dhe ecuria e këtyre dy muajve çfarë ka treguar? Ka treguar shfaqjen më të shëmtuar dhe më shkatëruese të goditjes së prodhimit vendor dhe rritjes së të ardhurave nëpërmjet importeve. Pra, janë importet në muajin janar dhe shkurt kanë arritur gati në 200 milion dollar plus mbi parashikimin. Dhe kjo, natyrisht, ka ardhur duke shtrydhur qytetarët dhe bizneset brenda vendit dhe natyrisht ka goditur drejt për drejt prodhimin vendor. Pra, është e palogjikshme që dy ministri, të cilat janë me interesa diametralisht të kundërta, të dihen në të njëjtin vend. Ky është përfundimi, ky është dhe fakti që përse përfaqësuesit e Ministrisë së Financave, që janë në këtë bordin administrimit të quajmë të karburanteve, që është një shembull shumë i shëmtuar, shumë i keq dhe shumë i shtrëmbët për asaj çka duhet të ishte një ent rregullator karburante si vërtet, siç funksionon Maqedonia në veri, në fakt, që ka 30-40% çmime më të lira se sa ne, me cilësinë shumë herë më të lartë. Fakti është që çmimet në Shqipëri sot, të vendosur nga bordi i administrimit në krahasim relativ me vetveten, pa hequr as taksë, janë më të larta të paktën në 15 lekë. Të paktën në 15 lekë, po. Po. Tjetër, kemi faktikisht Ministrinë e Energjisë dhe të Infrastrukturës. A është e mundur që një ta quajmë një sektor kaq i rëndësishëm për Shqipërinë, po jo vetëm për Shqipërinë, siç është Ministria e Energjisë të kthehet në një thjesht një xhep shtesë të Ministrisë së Infrastrukturës? Ku janë projektet e mëdha? Ku janë menaxhimi? Ku është menaxhimi i rezervave energjetike, problematika me karburante, cilësia në karburante. Që ato kriza ato sollit para në e vërtetë është. Ku janë? Nuk janë as sekondi. Çka është më rëndësishme që duhet të them, dhe që unë nuk habitem pse ana shkalohet nga politika, e të gjitha krave, është një fakt shumë i rëndë. Cili? Shqipëri sot i mungojnë bilancet e saj të importeve, i mungojnë të paktën 250.000 ton karburante, të cilat nuk figurojnë të zhdoganuara. 250.000 ton karburante me 1.2 euro do të ishin të barabarta me 350 milion euro, të cilat sot i mungojnë bilancit të shtetit, buxhetit të shtetit, dhe me këto para, të cilat kanë munguar çdo vit, sepse janë bërë kontraband, dhe do të ishin në gjendje sot që mos të ndjeshim dhe të ishim
mundësi të boshin politika fiskale. Në fakt është thënë dhe është stërthënë madje në mënyrë krahasimore fakti që Kosova ka më pak banor dhe nuk ka një industri si e jona dhe importon rreth 100.000 tonë. Jo thjesht më pak, jo thjesht më pak. Gjysmën. Fitet shumë më pak. Vetëm një moment, Buçuko, vetëm një moment, se më intereson kjo pjesa e ndërhyrjes, sepse Vasili është në parlament. E keni shprehur ju këtë shqetësim? Ky shqetësim është shprehur, por ky është problemi i madh këtu, halli më i madh që kemi ne, është që kapi i qeverisë shoqërohet me kapin e drejtësisë. Sepse ky është një problem i mirëfillt që i cili duhet hetohet. Ky zgjidhje tjetër, përveç hetimit nuk ka. Ne kemi bërë të pamundur që ta ngrëm, ta sensibilizojmë. Instrumentat duhet vijnë lëvizje, instrumentat e drejtësisë. U bë në fakt zonja Balluku deklaroi vetëm pak ditë më parë në takimin me grosistët do të bëhet kontrolli rezervës së naftës që është sipas skalimit. Jo. Nuk e kam aty. Unë dua të kuptoj që masa që edhe kjo nuk po flas për atë. Ajo është ka të bëjë me kontrabandën. Jam duke folur edhe për menaxhimin aktual. Edhe me fiksimin e çmimit, që nuk ka transparencë. Menaxhimi i çmimit ka një problem shumë të madh. Po. Tu s'është fare ç'është roli ministrish apo njërën tjetër. Tu problemi është, kjo është një marrëdhënie antiligjore, sepse është krijuar një bord i cili vendos çmime. I tër mjedisi, ku jetoj, do të thotë jo shqiptar, ka një masë e cila është transparente ligjore barabartë për tër, ndërhyj në taksën apo tarifën përkatëse. Dhe ne konkretisht kemi paraqitur një projekt ligj që ka gati po bën 2 javë. Po. Për heqjen e taksës qarkullimit të taksës karburantit. Kishte një Jo, bide një ndërhyrje të ngjashme kanë bërë mjaft bënde. Dikush ka ndërhyrë tek akciza, dikush ka ndërhyrë tek TVSH-ja, Maqedonia. Nuk e bëjmë dot sot Belinda Balluku sepse do prekni paketën e rezistencës. Do prekni koncesionet. Problemi vetëm i vend që prek dot. Ato që bëjnë të gjithë. Pse? Sepse i vetëm i vend ku qeveria ka kapur çdo gjë dhe në tavolinë dikton monopoli, sepse përballë janë monopolistët. Ata janë në bord. Po. Ata s'mund të jenë. Dhe cila është masa që zgjidhet çështja? Ne jemi në kushte shumë të vështira, në kushte monopolistë. Ku mund të ndryhet? Por e vetmi gjë është mas të barabartë për tërë. Do të thotë, ul këtë taksë apo tarif dhe tregu vazhdon të jetë treg i hapur dhe i lirë. Pse duhet të shesit? Se shumë e qartë për këto. Në momentin me një çmim fiks, kaca që gëzohen, dhe ka të tjerë që shkatrohen. Pa tjetër, dhe mos harrojmë më i forti është ai që fiton. Ai që fiton është më i forti. Ai që ka më shumë mundësira financiare, ai që është falimentojnë të veçlin. Gjëja më e papranueshme që mund të ekzistojë është kjo, dhe bile është përdorur një akt normativ me fuqinë e ligjit për ngritjen e bordit, i cili më së paku e vetëm gjë ku gjithë politika duhet bindet dakord. Këtu do ishte momenti konsultimit madh, majoranca opozit, për derisa bëhet fjalë për krizë madhe apo jo. Po. Është bërë fakti kryer dhe bordi zhvitur. Dhe ç'është ky? Kjo është tavolina e pazarit. Një 3-4 ditë, ajo është vetëm skena që bëjnë, se pazari bëhet në vend tjetër. Po. Si çu paralajmërua edhe një ditë përpara që çmimi do rritet nesër. Domethënë kush ishte ai që do të vendoste ta shiste sot me çmimin? Jo, ka një tjetër. Dhe paradokset janë, përdoren konceptet e bursës, ndërkohë që të gjithë vënë tavolin ca gjëra shumë thjeshta. Me kaq ka qenë bursa, ja sa ka qenë çmimi. Bursa sot tregon një çmim më të ulët, ti nuk e bën kjo. Këtë lloj transparencie jo, nuk e kanë bërë ato. Kjo është evidente. Ka lloj transparencie. Redoni se po ti thësh kjo është fatura e koncesioneve vetë që paguajmë. 200 milionë euro është pak a shumë taksa qarkullimit që vjelim në vit. Me të po duash një llogari me litrat. Kemi 160 milionë euro pak a shumë gjithë koncesionet së bashku, plus tenderat korruptiv. Ky nëse heq këto para, i bie mos këto para të paguaj ato që e mbajnë në fuqi në fund fare, që të bëj korrupsionin, blej votat, blej njerëzit, blej drejtësinë, nuk e lejon dot vetes. Ky është çasti, do të thonë ky ka ngelur në një kurth fundaqyme, sepse nuk do të vazhdojë të vjedhë. Ai po maksimizon sepse është shumë naive të thuar sot që ne i bëjmë thirrje qeverisë të heqë ca koncesione ti pezulloj. Jo, jo ti pezulloj, ti jetoj është pika parë njëra. Ti jetoj është spaku dhe spaku jam shumë dakord që nuk po na jep rezultatin. Nuk mund t'i kërkosh sot qeverisë ngrit çmimin. E di çfarë thot ngrit çmimin, nëse një protestë del dhe thot ngrit çmimin, është duke bërë një lloj bolshevizmi. Pse? Sepse nëse qeveria sot ngrin çmimin,
e bën apo dhe bën pa transparencë, ka apo s'ka fitim kompania, kompania mbas 3 muajsh vjen dhe thotë, e dashur qeveri të kam disa detyrime tatimore, kontribute etj etj. E di çfarë ndodh? I thotë, çdo biznes duhet fitoj 15 deri 30%. Tani ea më jep çmimin. Pra, përsëri taksa pagusi, paguan fitimin e munguar. Kërkesa s'ka qenë se do shkarkohet në fillim, se kërkesa do vënë. Ka qenë taksës të qarkullimit. Ka qenë dhe ngrirja e çmimit pika numërimi përpara të VSH-s madje. Pezullimi koncensioneve është absurde. Ku e ka arbitrazhin koncensionin o fjalë? Po kemi çështën e forcave madhore që jemi sot, jemi në krizë. Si forcë madhore, asnjë akt juridik i shtetit shqiptar nuk ka. Po mund të shpallë krizën, forca madhore është në luftë. Keni ka krizë energjetike, ka krizë hidrokarbure. Kriza është faktor ekonomik, nuk është faktor madhore. Ore redon, sa rreshe ka rënë Shqipëri? Shqipëri ka rënë rreshe një sonë. Ja një argument, vetëm një argument se duhet të gjithë të argumentet. Tregu është ullur, s'ka krizë, tregu e ka ullur në bursë. Kemi një krizë të shpallur krizë hidrokarbure. Redon, ishtë i dorë nga bolshevizma, kemi nevoj për mirë qeverisje. Ngrirja e çmimeve nuk është. Ngrirja e çmimeve koncensionet bllokohen me procese në SPAK. Hajde bëjmë një protestë te SPAK, po do të bëjmë. Po Petrit, kemi një gjë të madhe, një histori të madhe, siç është ai te koncesioni i ky i famshëm gjeneratorëve, ku patjetër duhet ndërhyje sepse i është vërtetuar një veprimtari mafioze dhe ata që janë kërkim. Kur ti këtë nuk e ndal. Edhe i vazhdoni pagesën. Ti i paguan. Do ti është korruptuar drejtësia. Përveç se jemi më këtu në sepse në këtë rast është fare qartë, po ky çfarë efekti ka në buxhet, po e ka të madh. E di çfarë kuptoi megjithatë se janë në funksione që keni njërit si është filluar ndjeka penale akoma në SPAK. Ne po, vërtet është. Një herë që kanë folur në protestë, kanë drejtuar drejtësisë së qeverisë, që të kuptojnë bash. Okej, po ne protestojmë me para drejtësisë, po me drejtësuar se janë në koncensionet, ku zhvillohet po bën, jo me koncensionet, me bursën energjisë si nuk menaxhon dot me qeveria, është qartë. Po vetë burrat energjisë kanë pasur shtetor. Ata s'kan filluar, po kallëzimin e kanë për të tre. Kallëzime janë tre kallëzime. Janë të tre. Okej. Janë por, për të tre. Ju thoni u vërtetua pse s'u pezullua? Nuk u pezullua se s'ka filluar kallëzimi, duhet mbaroj kallëzimi si hetim, duhet dalin fajtorët. Ka një vit më. Po dakor, pra po të po them. E pra vakumet që krijon drejtësia, se jam në fund. Po ama për dy prej tyre, ti ke filluar ndjekje penale. Po ti ke ngrir, i ke ngrir asetet atyre. Po ka ngrirë me palesa, mos me do që po paguen. Po paguen, po paguen, po paguen. Jam po Tirana, nuk paguen tjera. Jam në fund të programit, Petrit, sepse do merem, sot lexova në një nga portalet që është marrë me çështjen e inceneratorëve, gjatë javës së ardhshme do të ketë publikime të tjera, do të merrem me inceneratorët gjatë javës së ardhshme, madje dhe sot është publikuar një tjetër rast i skemës se si funksionon, dhe natyrisht me çështjen e çmimeve të bordeve do të merremi edhe për gjatë javës tjetër, sepse këtu një gjë është e qartë. Paktën për një gjë bëjmë gjithë dakord, ashtu siç tha edhe Buxhoku pak më parë. Qeveria nuk e menaxhon dot më. Ti kërkosh sot qeverisë të ndërhyjë për atë që ka krijuar, pa u ndëshkuar në mes ata që erësonin një gjë të tillë dhe që po krijon. Kosot janë dha, është diskutim. Petrit, unë të falenderoj shumë. Ndërkohë në faqen tënde mund bëhen konsultime të herpasershme për këtë temë. Aranita Brahma Open Data që është një makineri e vërtet e kontrollit fakteve. Redoni që do të kthehet në protest, më shkam dëgjuar, do të rikthehen protestat, por sot ka paralajmëruar edhe Berisha për pranverën e protestave. Do të thotë që ne pa krijuar një qeveri teknike sot, nuk do dalim dot se krizën. Nuk ja dalim dot. Dhe Gjergj Buxhoku të falenderoj, nuk patëm mundësi për më gjatë, por do jemi javën e ardhshme se të duam në studio. Qëndroni me Çinpekën vetëm pas pak, është në mbrëmje, ne do të shihemi të hënën në orën 18 në Tas Sport sërish. Mirupafshim.